O e Budher, kujdes nga zvarritja e punës tënde, sepse ti je në ditën tënde dhe jo në atë pas saj. Nëse për ty ka të nesërme, atëherë bohu të nesërme. Ashtu si që je në ditën e sotme. Nëse nuk ka të nesërme, nuk do të pendohesh për të këqijat e të sotmes.